Rikthehemi edhe një në studio të ndëruar shikues dhe si që kemi thënë edhe në hyrje të programit, kemi nderin që kemi një ushtarak në studio dhe jo të zakonshëm, është një nga ata ushtarakët që ka punuar në Kosovë për një kohë të gjatë në kampin Bonsill dhe ne gjithë e dimë që kemi shumë respekt për kampin Bonsill, për amerikanët, për ushtarët amerikanë, për gjithçka që ata kanë bërë dhe bëjnë për Kosovën. Është këtu me ne Dustin R.Lawson, zyrtar për media nga kampi Bonsill, i cili fatkeqësisht po e lë Kosovën për të zhvendosur diku tjetër dhe ne në këtë bisedë që do ta bëjmë në studio do të fokusohemi pak a shumë te përvoja e tij në Kosovë, tek përshtypjet për Kosovën, te puna që ai e ka bërë në vendin tonë. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi. Good morning. Faleminderit që këtu me ne. Po na shkon shpejt apo? It's going fast, yes. Yes, it has gone during our deployment. Yes, we've been here about 9 months. Dislokimi jonë, me thonë, vendosja jonë këtu, ka kaluar gati 9 muaj. Ne do kemi agron edhe Besa Sadiku, në cilat do të na ndihmojnë. Gati me harru Besën. Në asistimin e përkthimit. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të jemi në programin Mirëmëngjesi Kosovë. A përmërzitet Dustin që pelon Kosovën ajo? A është këtë? Are you said that you're leaving Kosovo? Would you come back again to Kosovo if you have a chance? I would very much come back, and there's a lot of soldiers, a few soldiers who, one of my roommates is actually planning on coming back. He's a teacher, and he's teaching a high school class next year, and he's planning on developing a program that brings about 10 of them back if they're willing. It's next summer. Me gjithë kënaqësi do t'i shakthë, në fakt personi që e ndojmë në dhomën së bashku, ushtaraku do të vijë vitin e ardhshëm, ai është edhe ligjerus, kështu që do ligjeron me një shkollë të mesme gjuhën angleze. Do you know which subject he's going to teach? I mean just a cultural. Diçka për kulturë, nuk dihet, nuk e di. Çfarë do të dikon të na kthej Dustin sërish Kosovë, për shembull? Diçka jashtë jetës ushtarake? What is it going to make you like what can we do to bring you back, you know? Well, jashtë jetës ushtarake, shtoj edhe këtë. Something out of the military life. Oh, definitely. Well, I mean, I've made a lot of amazing friends here. I didn't expect to get as much interaction with the locals that I had, but because of the nature of my job as a public affairs officer, dealing with the media, working with the media is a big part of my job, and so I was regularly out, and I've made a lot of friends that I would definitely want to come back and see again. Or they can come to the US and see me. Për shembull? Kam bërë po të as shumë shok, për arsye se ndoshta edhe puna e tij, profesioni i tij e ka bërë të mundur si zyrtar për lidhje mediatike, ka pas shumë lidhje të më thonë me shumë njerëz nga Kosova, kështu që përvojën e tij e ka bërë kjo edhe më të mirë. Gjithashtu po kam dëshirë të vi, po edhe kosovarët vinë të na vizitojnë në Amerikë. Ohio, nëse nuk e bëja? Po, shteti Ohio, Ohio State, yes. Yes, I am from Ohio, and the new group is from Mississippi and Arkansas, so much further south than the US. Ky është nga shteti Ohio, që është në veri, ndërsa rotacioni i ardhshëm janë nga Mississippi, shteti Mississippi dhe Arkansasi, që janë më poshtë në jug të Amerikës. A e përshëndesim pasuesin e Togerit Dustin, që është këtu me ne? Can you say hello to your replacement, Major Perry? My replacement is Major Nathan Perry, and he has a lot of experience with this job, so I very fully expect him to take the baton from me and do an even better job. Po na përshëndet edhe ai dhe ju urojmë sigurisht mirë se ardhen Kosovë. And you embarrassed him a little bit because you didn't know he was going to be on camera. Welcome to Kosovo, Major Perry. Do me thonë pasuesi është Major Nathan Perry nga shteti Arkansas. Do me thonë ushtria National Guard. Neve na pëlqen spontaniteti kështu që e prezantuam me që jo edhe për t'i uruar mirë se ardhi edhe në vendin tonë edhe në Bonsill edhe sigurisht një punë bërë. Po e di. Sigurisht edhe gjithë shikuesve tani intereson se si ka qenë një ditë ndoshta në kampin ushtarak. I'm sure the audience of the morning show would like to hear about how was a day at Camp Bonsill for you? A day at Camp Bonsill for me would have been wake up pretty early, about 5:36, and work out, and then regular 9 to 5 job like you have. About 8:30 to 5 is when I would work. Dita zakonisht fillon shumë herët në mëngjes për ne, për gjithësi, për mua të zgjohesh në ora 5:30,
pastaj koha e fitnessit, si që është për të gjithë, dhe t'jesh në zyre nga ora 8 deri në ora 5. Sikurse të gjithë të tjerët. And then in the evenings, I mean, after dinner, our time was pretty much our own. So deployment is a good time to work out and lose weight. So we've had lots of soldiers who've lost 20, 30, 40, pounds. So 15, 20, 30 kilos. Pas kohës punës, dhe me thonë, për neve jemi të lirë pas orës 5, pas darkës, dhe me thonë, kemi qenë diçka që ka qenë e mirë për shumë ushtarë, sepse kanë pregaditit, kanë sallat e fitnessit shumë të mira dhe për disa kanë humbë shumë peshë, dhe me thonë, kanë arrit ta bëjnë të realizojnë disha dëshira që kanë pasë. Tregome ditë cilin kanë keknuti ai dyqani kitarave? Korça. Korça? Nata Korça në Bulan. Okay. Atë ka pëlqyer kënga e ditës? Did you like Edita's song, Nata Korça në Bulan, with Ilir, the advanced still? That was incredible. Ilir is one of the, he loves the camera, and I think I put him on TV about 5 or 6 times. Iliri është shumë një djalë i mirë, i pëlqen edhe kamera, kështu që ka pas mundësi që 5 ose 6 herë të jetë në për media me Po Edita ka pëlqyer si ka këndu? Did you like Edita, how she sang? She sang it was incredible. I didn't understand what she was saying, but it sounded amazing. Normalisht ka kuptuar se është shqip. Normalisht. Po është këngë kështu, pak edhe serenat këngë. Këngë shumë e bukur. Realisht kem kënaq agron gjatë kohës sa kam qenë aty në Bostë. Edhe është përvojë shumë e mirë. Në programit të mëngjesit. Shumë e mirë. Edita i sin. Na kanë pritja ka qenë fenomenale. Edhe ushqimin e kanë tepër të mirë. Apo, kështu që The food is really good. do të shkojmë edhe ne. Me gjithë këto I'm saying we gotta go too. Yes, definitely. Well, my replacement will definitely bring you guys back to Bonsteel. Barte porosin edhe te pasusi. So, okay, you have to tell Major Perry to take them back to Bonsteel again. Definitely. Tregom se paka shumë kjo jeta ushtarake edhe dihet, edhe është paka shumë një jetë rutinë që me ushtrimet e mëngjesit, me punën, me detyrat që ju i keni edhe gjithçka brenda kampit. Ju dini edhe jashtë kampit apo jo? Dini edhe jashtë kampit Bonsteel? We pretty much kind of know military life, you know, getting up early, go to fitness, doing 9-to-5 jobs, but you also had a chance to leave camp, yes? Yes. Sa shpesh? Edhe sa shumë? A është aq sa keni dëshirë? Is it as much as kind of you want? How many often you got out? How often? Well, the nature of my job is I can get off Camp Bonsteel quite a bit. There are some soldiers who stay on Camp Bonsteel for weeks at a time and don't get off, but because of my job, I'm able to get out a lot and go tell the story of our different soldiers that are in different parts of Kosovo or work with the media. Natyra e punës time, dhe më thënë, ka bërë të mundur që unë të jem zakonisht jashtë kampit. Për fat keq shumë ushtarë kalojnë javë tëra të mbuluar në brenda. Mirë po, për shkak të punës time, profesionit tim, është dashur të jem jashtë, të tregoj dhe më thënë tregimet, storjet e ushtarëve tjera, mediave të Kosovës. Çfarë ka pasur rast të vizitoj jashtë kampit në Kosovë? Dhe çka i ka pëlqyer ndoshta më shumë? What did you had a chance to visit out of Camp Bonsteel in Kosovo, and what did you like the most? I mean, I've been all over Kosovo with my job, and honestly, some of the best times was the flights that we took over the mountains because of just how beautiful, especially the western half of Kosovo and the mountain range was. But as far as what I liked most, when I came here, we trained for worst case scenario that never actually happened. And coming here and seeing how much further along Kosovo's progress was then is one of the most surprising things for me, and one of the things that definitely will stick with me the most. Këtyre ju pëlqen shumë Kosova. Po thot, ajo që ka lënë Besa më shumti është fluturimet që ka marrë, se kaq të bukura janë malet, kodret, pamjet nga lart të Kosovës. Po më impresionu se ka qenë sepse ne para se të vendosemi, të më thonë, me një vend, me ushtrinë amerikane, pregaditen për më të keqen, dhe më thonë për luftë. Dhe kur kanë ardhur këto e kanë pasur se çfarë progresi ka bërë Kosova, ajo është çfarë do më thonë e ka bërë këtë kohë tyne më madhështore. Edhe ju vjen mirë që Kosova veç ka rritë përpara, edhe ky pak më parë gjatë kafeve që i patëm më herët me juve, tha që ju jeni shumë përpara gati neve,
na vje mirë që është arrit një progresim. Kjo befasi. Është, do me thënë, në krejt kjo është aja paqja që është ekzistu në Kosovë. We have a lot of soldiers on this deployment who were here in 2004, and so they have this big gap of 12, 13 years to be able to compare the two. And so, like, the locals of Kosovo, the progress that's been made, it might be so gradual that they don't see it, but for those soldiers, they came here, it was like night and day. So from their perspective, that definitely, they were able to see that huge gap of progress from then and now, and that was also very encouraging for both them and us, just to see how influential both the K4 mission has been, but how well Kosovo has taken the reins themselves and furthered their own progress. Arsyeja është për se kemi disa ushtarak që kanë qenë të më thonë më herët këtu në vitin 2004. Dhe më thonë kemi një kohë tash që ka kalu gati se 13 vjetë. Nga perspektiva e tyre, ata krahasimin prej 2004 me tani e kanë sikur nota me ditën. Edhe po na vjen shumë mirë, shumë inkurajuese se si ka hecë Kosova si ka përparu. Tregona sinqerisht pak edhe ndoj kritikë se jo, për shembull, se çat ka diçka që si ka pëlqy në Kosovë. Shprehi, jo e mirë e njerëzve të Kosovës, diçka jo e mirë që e ka pa në rrugë qytetet të Kosovës. Çfarë është ajo që ne ta përmirësojmë, ta marrim si këshill? We would like to hear also the negative side of it, not just like what do you like in Kosovo. So what did you dislike in Kosovo? You know, we can take that as a counseling, you know, maybe we can improve ourselves in the future. So what did you see something in the street or whatever that you did not like? Ose shprehi e neve që kemi disa shprehje, po, dallojmë nga tjerë. Or maybe the way we kind of act, we're different maybe from others. Just... Okay, I'll say one thing. Okay. We have military time. We have military time, and then we have a joke called Balkan time, meaning military time, if you're going to be somewhere at 8 o'clock, that means you're going to show up at 7:50. Balkan time seems a little, that means you're going to show up at 8:30. So true. E kemi përhet në këtë kohën ushtarake edhe tënjën që kemi kriju në kampin Bonstel koha balkanike. Nëse me ushtri e kemi një mision të paraqitemi në ora 8 jemi atje, ne zakonisht jemi në orën 7:50. Ndërsa koha balkanike është punon disi më ndryshe. Një orë, 2 orë, an hour, 2 later, Balkan time? That's probably pushing. 20-30 minutes. I'll go. Okay. Yeah? 20 deri 30 minuta me patjetër. Jo, po përmirësohemi gradualisht. Diçka për vajzat e Kosovës? Something for the Kosovo girls? Me që ke shëtit mjaft në qytete, ke po vajza, edhe na thonë që kemi vajzat e bukura. Since you had a chance to, you know, visit Kosovo, and I think our girls here are very pretty, beautiful. So no, I would agree, definitely. Pajtohem patjetër që vajzat tona janë të bukura. Së mundet me thonë ju kur ne jemi këto. Se I bjen kaq pastaj. Okay. You cannot say no since Edita is here. Ke pas një përvoj ushtarak edhe ma herët, sigurisht, apo je vendos nga një kamp në Bonstil, pastaj pas Bonstil do të shkosh diku tjetër për atë diku tjetër flasin, po nga prej cilit vend ka ardhur? I'm sure you had previous deployments as well, you know, or... Personally, this was my first deployment. Okay. We have lots of soldiers who've been to Iraq and Afghanistan, and I guess as far as comparing the two, those were combat missions. This was a peacekeeping mission, so that's one of the most unique aspects about this. And not just peacekeeping mission aspect, but just the fact of how many different countries K4 makes up K4. Because in Iraq and Afghanistan, there's lots of countries that have forces there, but they might not be working together like they do here. But on a regular basis, over the 9 months, I've worked with over 20 different countries' forces, and just that unique cultural experience has been a lifelong memory that I'll definitely cherish. Një eksperiencë kulturore shumë e mirë. Personalisht, vendosja ime me ushtrinë amerikane, Kosova ka qenë vend i vetëm. Po ka shok tjerë, më ushtarak tjerë që kanë qenë të dislokuar në Irak, në Afganistan, ku është një zonë luftarake. Prandaj edhe eksperienca prej Kosovës është shumë impresive për ta, sepse është edhe mision pa qërujtës, mirë po edhe punat të cilet e bojnë me
ushtrit tjera, dhe me thonë nga vendet e Evropës, e bën ato edhe më të mirë, një eksperiencë më të mirë për gjithë ushtarët, po e ka bërë edhe për këtë. Besa, ta pysim pak a kishit unë në Kosovë. Would you live in Kosovo? Definitely. The cost of living is a lot lower, and the food is amazing. And like I said, I've made a lot of good friendships here that it would definitely be a place I could see myself living for a while. Definitivisht, po thotë. Kostoja e jetës është shumë e ulët se sa është në Amerikë. Ushqimi është fenomenal, pastaj edhe ka pas të më rastin që të njëjtë me shumë kosovar që kanë lënë Besa për të dhe Dustin nuk është i martuar, kështu që ka gjasa, po. Ka gjasa të ndodhë kjo, edhe më ndodhë. Dustin, you're not married, so you really have a chance to. Well, then maybe as a civilian I can come back and find. Normal. Pra ndoshta edhe si civil duhet të kthehen. Mund ndodhë kjo. Tregom nga ushqimi, se gjithë na e përmendin ushqimin, edhe Dustin po thotë që ushqimi i Kosovës është shumë i mirë. Çka nga ushqimet tradicionale të Kosovës i pëlqen? A e din? Jo se di. Më duk që më shikove, thash mos e ke pyet më herët. So he's asking a question like about the food. You know, you said it's a good food, and a lot of people say that it's a good food. So, what do you like the most? You know, from foods of Kosovo, and then he asked the detail. I said, do you know? Honestly, what do you like? Yeah. So apparently, in a general sense, the food of Kosovo seems a lot fresher than the food in the U.S. We have a lot of processed food. I think it contributes to a lot of health problems that Americans have. But the food in Kosovo seems very fresh, and that has been one of, not just does it taste amazing, but just the fact that it's so fresh and doesn't have as many preservatives in it as we'd had in the U.S. Besoj që ushqimi në Kosovë është shumë i freskët. Shija freskuese se sa që është në Amerikë. Në Amerikë, të më thonë, hanë ushqime shumë prezervuara. Të konservuara? E këtu është shija shumë freskuese, për atë po them që edhe ndikon në shëndetin e njerëzve. A i ka provuar flijat, pitet? Did you try flia, borax? What is that? Flea? It's a lie. I probably have. I might not know the name of it. I just layers. eat whatever is put in front of me and it tastes good. Duhet ta provosh edhe flin. Duhet ta provosh edhe flin para se You have to shkosh. try flea before you. Agresi është e rëndësishme se Dustin përveç se është ushtari i NATO-s, është edhe autori i disa librave, i cili së fundi, nëse nuk gaboj, ka botuar edhe librin The Girl from Greece. Dhe a ka mendu me bë tani The Girl from Kosovo. So you're author in your life too. So you wrote many books, and lately the newest book is The Girl from Greece. Are you going to do a book, A Girl from Kosovo? That probably won't be the title, but this 9-month deployment has definitely inspired a novel idea, and I considered a soldier deployed in Kosovo and falls for a Serbian woman and an Albanian woman, and use that to show the different cultural diversity of this area and the history of this region. So maybe I'll have to come back for a Balkan book tour or something in a couple of years. Ndoshta libri i radhës që do e shkruaj definitivisht sepse janë inspiruar këto 9 muaj, do të jetë diçka një storje dashurisë, nuk do të ketë titulli i njëjtë Vajza nga Kosova, do ketë diçka lidhje me vajzat shqiptare dhe vajzat serbe, pastaj një storje përbashkët për dallimin kulturor. Definitivisht ndoshta kjo do jetë edhe një arsye tjetër që të vit të kthehem prapë ta përfundoj librin. Edhe ta promovojmë këtu, ta promovojmë atëherë kur të është gati edhe në studion e programit. Tregom në fjalë shqipe e kam mësu. Duhet ta kem mësu. We should promote that book here then, in this show. Not in uniform. But have you learned any Albanian word? You just said it when you came here, you know. When you came here, greeting to the guards, like, good morning. How do you say good morning? I usually don't pronounce them the right way, though. Yeah, yes, you do. No, just say good morning in Albanian. Sigur që kam mësu disa. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Kosova. Ky zakonisht e din, sepse kur erdhi në studion e juaj ku e vi përshëndetje, domethënë punëtorët këtu të gjithë mirëmëngjes. Ka pas rastin me pa programin e mëngjesit? Did you have a chance to watch the morning show? Of course. Good Morning Every show Kosovo? I'm going to be on, I always watch a couple episodes before, just to get a feel for
Patjetër, po thotë, sepse në çdo emision në çdo program që unë do jem, e shiqoj 2-3 që ta shoh se si po shkon, domethënë në rrjedha, si shkon për ta kuptuar edhe natyrën e programit. Përgatitet më tepër. Dustin, do ta përmbyllim këtë intervistë, sigurisht duke ju falendëruar shumë që keni qenë në studion e programit të mëngjesit, edhe duke ju uruar që kudo që shkoni ta keni këtë përvojën e Kosovës, apo jo, me që është përvojë mirë të kaloni gjithandej kështu mirë. Thank you so much. We wish you all the best. We wish everywhere you go to have this experience, the good experience from Kosovo. I've had a great experience in Kosovo. Thank you for being in our show. Can I say one last? Yes, of course. One of the messages that I've said a lot this year is that K4 is here to help provide a safe and secure environment in order that the political institutions can make and implement policies to further the progress. Njëra ndër porosi, domethënë që mesazhet që ne si K4, domethënë jemi këtu për paqen në rajon, edhe të besojmë se edhe politikanët tanë të mësojnë edhe të fillojnë domethënë të punojnë ashtu se si duhet. But I would like to go even one step further and say we're here to just help maintain that environment so that the people of Kosovo can help further their own progress. And that's one of the things that that's most inspiring to me is that Kosovars see U.S. soldiers and K4 soldiers overall as heroes. Jemi këtu domethënë për paqen. Edhe dëshirojmë që kosovarët vetë ta kenë në dorë jetën e tyre edhe të përparojnë. Go ahead, you have to stop. Yes, sorry. Okay. But go ahead. No, go ahead. But I have accumulated many heroes here as well. I've seen a lot of people. Well, like last week, I went to Peja and met Melinda. Is it Melinda? Melinda and Rital. Këtu tha kam pas se shumë kosovari konsiderojnë ushtarat amerikanë si hero tyre. Unë kam pa këtu hero nga ona juve. Edhe javën e kaluar ka pas rastin ta vizitoj të takohet me kampionën tonë, Melinda Kelmendin dhe trajnerin e saj Dritan Kuka. And it was just this small little gym, and you wouldn't expect the gold medalist to come from a place like that, but it was so inspiring because she could have gone somewhere else, but she stayed here to compete, and they have the best resource. Një sallë po thotë kaq e vogël të dalë një kampione, domethënë me aq burime të vogla, edhe aja ka mund të bëjë diçka tjetër, të shkojë diku tjetër, domethënë, mirë po ka qëndruar këtu, kështu që ka qenë shumë inspiruese për këtë. But they have the best resource of ambition and a great coach. And I told her that after 9 months of being here, if she goes up against a U.S. judo person in the next Olympics, that I will be rooting for her. Just as I am now, from a distance now, as I go home, we'll be rooting for Kosovo. Because as I leave Kosovo, Kosovo will definitely not be leaving me. Nëse ndonjëherë domethënë ajo do luftoj kundër ndonjë kandidatet Amerikës, definitivisht do jem unë për Majlindën. Për arsye për ambicjet edhe zakonisht ishte impresionuar edhe me trajnerin se çfarë pune ka bërë me të, kështu që do jetë një fan i Majlindës. Shumë faleminderit njerëz që ishit tek ne në studion e programit të mëngjesit. Ne ju ndihem shumë mirë, besoj edhe ju ashtu, edhe njerë gjithë mirat, urime për këtë përfundim misioni dhe uroj që ta gjeni familjen gjithashtu mirë, shëndosh ashtu siç edhe e keni lënë. Ja përkthejmë, pastaj ne duhet ta përmbyllim edhe ta lajmërojmë edhe. Faleminderit. Dashurish, vazhdimim është koha sjellim edhe kronikën e radhës që ka të bëjë me qendrën e trajnimeve në KEK. Do thotë që nga hapja e saj në vitin 2005, qendra e trajnimeve në KEK ka nxjerr kuadro profesionale dhe të kualifikuara në lëmit e elektrikës mekanike, hidraulikës dhe trajnime do thotë në makineri të rënda. Përveç punëtorëve të KEK-ut që kryejnë trajnime të domosdoshme, qendra për trajnime është e hapur edhe për gjithë ata qytetarët e Kosovës me qëllim të integrimit në tregun lokal, regional dhe global të punës. Pra një mundësi mirë për gjithë ata që pak a shumë e gjejnë veten brenda këtyre trajnimeve që ofrohen nga kjo qendër e KEK-ut. Për detaje ndjekim kronikën që ka përgatitur Ahmet Mahulli. Ndjekim tash.